Ansi, doja të pyesja edhe për kampionatin shqiptar pak. Çfarë mendon pasi them drejtën nga kolegët e mi gazetar sportiv në Shqipëri thonë që niveli sa po më shumë po fillon e bie më shumë po themi. Cilat mendon se janë arsyet? Sepse kjo po ndodh për shkak se edhe federata tani po lejon më shumë me marr shtetas të huaj për të luajtur në kampionatin. Pra ndoshta mos është kjo. Nuk besoj që është ajo e preka pak më parë pse klubet në Kosovë kualifikohen për shembull. Menaxhimi është mjaft i rëndësishëm në një skuadër. Menaxhimi i klubeve. Dhe maj mend që Skënderbeu përveç atyre që i ndodhen atëherë, e menaxhoi skuadrën mjaft mirë. Edhe për 2 vjet, 3 vjet rresht u kualifikuan në grupet e Europa League. Skuadrat, sepse krijoi atë stabilitetin në skuadër, krijoi një bosh mjaft mirë lojtarësh, po kjo ishte punë e drejtorit edhe trajnerit në presidenti ishte vetëm aty si figurë, domethënë mbështesë skuadrën. Po ke shumë skuadra në Shqipëri që trajneri, ai presidenti don t'i bëjë çdo gjë, që s'është gjë e mirë. Drejtori ka disa hallka një skuadre që duhet të funksionojnë, dhe nëse ato nuk funksionojnë, skuadra nuk do funksionojë. A mos ndoshta ka problemin edhe te zinxhiri i moshave? Jo, ka lojtarë, kemi lojtarë shumë, akademitë janë të mbushura me lojtarë. Nuk është se s'ka prodhim në Shqipëri. Problemi është menaxhimi, po tani këto lojtarë të ri nuk mund t'i futesh direkt sa 16-17, po që të krijosh një skuadër kompetitive dhe të përfaqësohesh në Kupën e Evropës, duhet të krijosh një bosh lojtarësh me eksperiencë, me kualitet. Do marrësh lojtar, do paguash lojtar nga jashtë që si thonë, ato që si bëjnë lojtarët e vendit, nuk t'i bëj ai. Domethënë ato lëvizjen në fushë ose ato gjëra në fushë. Kështu që ka të bëjë shumë menaxhimi, unë mendoj se kjo është pjesa kryesore, menaxhimi i klubeve. Nëse klubet menaxhohen në mënyrë si themi profesionale, nuk besoj se do kemi më shumë skuadra që kualifikohen në Kupat e Evropës në të ardhmen. Shkëndia, për shembull, ka stabilitet. Nuk ndron shumë lojtar, trajneri nuk ndrohet,